Në fokus të diskutimit ishin zhvillimet politike në vend dhe nevoja urgjente për të avancuar veprimin politik me synim forcimin dhe konsolidimin e përfaqësimit efektiv të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Kuvendi për themelim miratoi konceptin Aleanca e Re, siç u tha, si hap strategjik drejt një strukturimi politik më të fuqishëm dhe më të unifikuar. Pezullimi i funksionimit të gjitha organeve aktuale deri në një vendim të ri. 2. Shpallja e një moratoriumi të përkohshëm në të gjitha aktivitetet partijake. Dhe 3. Me shovincë të votave, kuvendi për themelim më autorizoi që të zhvillojë negociatat e mëtejshme në kuadër të lidershipit të Vlenit. Synimi është i qartë, themelimi i Vlenit si parti politike vetme dhe regjistruar, me shkrirje të partive themeluese dhe në përputhje të plot me parimet e barazisë, konsensualitetit, vlerave dhe orientimeve strategjike që kemi dakorduar bashkërisht deri më sot. Ndërkohë, edhe Lëvizja Demokratike përgatitet që të tret kuvendin themelues për të shkrirë dhe për ta bërë një Vlenin. Sipas Izet Mexhitit, të gjithë janë të një zëri drejt shkrirjes së Vlenit në një subjekt politik. Për formimin e partisë Vlen nuk ka një marrëveshje finale, mirëpo qëndrimin përfundimtar për modelin e mundshëm të strukturimit nuk e ka dhënë as alternativa. Jo zyrtarisht, edhe alternativa është kundër modelit me vetëm 2 kryetar, Kasamin e Mexhitin. Procesin e shkrirjes në Vlen i pari e nisi Lëvizja Besa e Bilal Kasamit.